Përshëndetje Dima. Arritëm tek mësimi 4. E di që kemi trajtuar disa gjëra shumë të rëndësishme. Por në mësimin e fundit kemi folur për idhujtarinë dhe përsa i përket njerëzimit, është koha kur njerëzimi i thot Perëndisë: "Ej Zot, e di vetë se ç'është e rëndësishme për jetën time, apo jo? Nuk kam nevojë për ty." E pra, rezultati i kësaj është ndërtimi i shëmbëlltyrave dhe statujave dhe altarëve në disa kombe. Të tjera. E gjithë rënja e kësaj është ideja e marrë rreth identitetit të Perëndisë. Dhe tani, po çfarë lidhje ka kjo me të krishterët? Kjo është një temë që duhet ta trajtojmë, sepse në dy mësimet e ardhshme unë do t'ju tregoj se ajo që Pali shpjegon kishës në Korint është se në fakt idhujtaria është rrënja që fshihej pas dobësisë dhe sëmundjes së tyre dhe vdekjeve të parakoshme. Dhe ky është kryptoniti ynë shpirtëror. Pra, idhujtaria mes njerëzve të botës është shumë e keqe, por po ta gjesh në mesin atyre që kanë një beslidhje me Perëndinë është e tmerrshme. Për besimtarin idhujtari do të thotë të kryesh kurorshkelje kundër Perëndisë, në rregull? Pra idhujtaria është kryptonit. Ndaj duaj që së bashku të mendojmë për një gjë. E mbani mend se si Jakobi thotë se jeni kurorshkelës, por nuk mund të kryeni kurorshkelje ndaj dikujt me të cilin nuk keni një beslidhje. Dhe ky është një fakt tjetër që tregon se Jakobi po fliste vetëm me besimtarët kur thotë: "Ju jeni bërë armiq të Perëndisë." Dhe me qira fjala e ka thënë dy herë këtë pohim: "Jeni bërë armiq të Perëndisë," që do thotë se e ka theksuar. Kjo është mënyra se si shkruanin hebrejt për ta theksuar një gjë, shkruanin dy herë. Ne përdorim pikë çuditse apo shkronja të pirt apo të zeza, kurse ata shkruanin dy herë. Ai thotë: "Po ja them përsëri, sepse po ju thotë, fiksojeni këtë gjë." Dhe siç e dini, un jam i martuar me Eliza Bevir, apo jo? I vetmi person kundër të cilit mund të kryej kurorshkelje është Liza Bevir. Nuk mund të kryej kurorshkelje ndaj Jane Smithit. Nuk kam beslidhje martese me Jane Smithin. Por mund të kryej kurorshkelje me Jane Smithin, po jo kundër Jane Smithit. Jakobi thotë: "Ju keni kryer kurorshkelje ndaj Perëndisë, e qartë?" Dhe u drejtohet të krishterëve. Por në mënyrë që t'ju prezantoj temën, duhet të kthehemi dhe të shohim jetën e Saulit, në rregull? Mënyrën se si idhujtaria manifestohet tek besimtari. Mbani mend Sauli u bë mbret dhe Perëndia i dha një mesazh shumë specifik nëpërmjet profetit. Cili ishte ky mesazh specifik? Dua që të shkatrosh plotësisht të gjitha malekitët. Çdo burr, grua, fëmijë, gjithë delet e tyre, gjithë qetë e tyre e me radhë. Dakor? Ai niset bashkë me ushtrinë e tij. Ai shkon dhe vret çdo burr, grua e fëmijë, përveç mbretit, të cilin e mban të gjallë. Ai shkatron të gjitha kafshët, por ruan vetëm më të mirat që t'ju jap njerëzve që t'i ofrojnë si sakrificë para Zotit, diçka që u kishte urdhëruar Mojsiu, apo jo? Pra tani Sauli kthehet. Ata i ofrojnë delet e merad, por më pas vjen profeti Samuel. Dhe profeti Samuel i thot: "Ti nuk je bindur." Në fakt thot: "Je rebeluar kundër Perëndisë." Tani le të ndalojmë dhe të mendojmë pak për këtë gjë. Le ta zëm se ishin 100,000 amalekit. Ai ka vrarë 99,999 prej tyre, apo jo? Njërin e ka lënë të gjallë. Ai ka bërë 99% plus të asaj që u urdhërua të bënte. Mbaj mend një bisedë me një baba që duke më parë më tha: "Kam shumë probleme me djalin tim." Unë e pyeta pse. Ai më thotë: "Djali im është i nervikosur shumë me mua që kape me gjërat që ai nuk i bën." Ai më tha: "Djali më thotë: "Baba, unë kam bërë 99% të gjërave që më kërkove. Pse je nervikosur kaq shumë që dola e luajta me miqtë e mi para se të bëja pjesën tjetër? Pse nuk i shikon të mirat që kam bërë, baba?" Dhe unë përgjigja këtij babai të shqetësuar: "Por dije që Perëndia sheh përqindjet e vogla që Sauli nuk bën, sepse ishte Perëndia ai që thotë Sauli u rebelua kundër meje." E megjithatë Sauli bëri 99% plus të asaj çka ju caktua të bënte. Dhe profeti e vuri me shpatulla për muri Saulin dhe në fillim Sauli mundohej të fajsoj popullin, pastaj orvatet të nxjerrë justifikime me radhë dhe më në fund Samueli e gozhdon dhe i thotë këtë: "Sepse rebelimi është si mëkati i shortarisë dhe kryen e qësia është si kulti i idhujve dhe i perëndive shtëpiake, duke qenë se ke hedhur poshtë fjalën e Zotit, edhe ai të ka hedhur poshtë si mbret." Pra Sauli, mbreti Saul, refuzoi fjalën e Zotit që ju dha, apo jo? Kështu thot vargu, ai u rebelua. Tani dua të shihni një pohim. Kryenësia është si kulti i idhujve dhe perëndive shtëpiake. A mund ta ndajmë pak nga pjesa tjetër? Ja shikojeni pak këtu. Kryenësia është kulti i idhujve. A dini se pse fjalët është si janë me shkronje të pirta? A doni ta dini se pse është kështu? Sepse nuk janë në përkthimin original. Përkthyesit kanë shtuar fjalën është dhe si. Po të doni të dini të vërtetën se cili duhet ishte një përkthim më i mirë, duhet ishte kështu: kryenëqësia është kulti i idhujve.
Atëherë, fjala kryeniçësi ka këtë kuptim. Do të thotë këtë, do të thotë të shtysh mrapa. Kuptuat? Kur e vërteta bëhet e ditur, por ne e largojmë dhe nuk i bindemi Perëndis, kjo është i dhujtari. Vullneti ynë, agenda jonë, dëshira jonë vendoset mbi atë që dëshiron Perëndia. Përse e bëri Sauli këtë gjë? A keni menduar ndonjëherë? Sepse në atë kohë, nëse kapje mbretin e një vendi dhe e sillje në pallatin tënd, ai ishte një trofe gjallë. Sa herë që do ta shikoje mbretin, do të të kujtoje fakti që e kishe mundur të gjithë kombin e tij. Përse u dha ai njerëzve delet më të mira? Sepse ai do të jetë një mbret i dashur. Përqindjet e pëlqimit do të ngriheshin më shumë, e kuptoni? Dhe ai e vendosi këtë mbi fjalën që i dha Perëndia. E pra, e kuptua deri këtu. Pra, në mësimin e kaluar që trajtuam, e pra, e njëjta gjë është e vërtetë. E mbani mend? Bindja e njerëzve ishte që donin të bënin atë që mendonin se ishte më e mira për ta. Sauli bëri të njëjtën gjë. Pra kjo sjellje thelbësore na bën të shkëmbejmë të vërtetën me një gënjeshtër. E qartë? Tani mashtrimi fillon të hedhë rënjë. E mbani me mend që Sauli tha, unë ju binda. Dhe më në fund Samueli detyrohet ta ballafaqojë apo jo. Pra tani përparsinë kanë mendimet e marra dhe kryeja e veprimeve që nuk duhen bërë. Por po të shihni jetën e Saulit, ai nevrikoset pa mas, është xheloz, mundohet të vrasë një nga shërbëtorët e tij të quajtur David, apo jo? Ai e qëllon me usht. Ai sillet si lajtitur, ai madje shkon edhe tek një shtrik për të marrë udhëzime. Ai përdor një ushtri të tërë për të ndjekur një djalë të ri dhe kujton se po bën gjën e dur. Ai kuptoni se çfarë dua të them? Mashtrimi që zërin tek ata persona që shpeshherë kanë një marrëdhënie me Perëndin, por zgjedhin dëshirat e tyre përpara asaj që ai zbulon me qartësi në fjalën e tij në shkrim, ata bëhen të verbër për shkak të mosbindjes së tyre. Kjo është arsyeja pse kryeniçësia, i largohesh bindjes ndaj Perëndis, është i dhujtari. Ne vendosim dëshirat tona, atë që duam vetë mbi atë që Perëndia tregon qartë në fjalën e tij. Që t'ju prezantoj aspektin tjetër të i dhujtaris, duhet ju jap dy fjalë të reja. E para që dua të përdorësh fjala kënaqësi. Fjala kënaqësi, sipas përkufizimit në fjalorin anglishtes, është një ndjenjë apo shfaqje kënaqësie se një personi për pronat, statusin apo situatën e tij. Sipas Merriam-Websterit, e kuptuat? Nëse do të shihni fjalën në greqisht, do të thotë të mjaftoj. Të jeti mjaftueshëm, të përmbush dhe që nuk kupton të qenit i fortë dhe në gjendje për të ndihmuar dikë. Tani dua që të përqendroni tek pjesa e fundit e përkufizimit. Të qenit i fort dhe në gjendje për të ndihmuar dikë. Ne nuk mund të shërbejmë në mënyrën e dur, që ta dini ne si besimtar në Jezus Krishtin nuk mund të shërbejmë në mënyrën e dur nëse nuk jemi të kënaqur. Pse? Sepse nëse na mungon kënaqësia, do të shërbejmë gjithnjë nga këndvështrimi. Çfarë do të nxjerrun nga kjo gjë? Çfarë përfitoj unë në këtë mes? E kuptoni? Për këtë arsye Pali thotë Filipianëve kapitulli 4 vargu 11. Nuk e them këtë se jam në nevojë, sepse unë jam mësuar të kënaqem në gjendjen që jam. Pali ishte një shërbëtor. Ai mund të quhet shërbëtori i përsosur. Po pse vallë? Për shkak se nuk kishte fjalën e radhës për të cilën do t'ju flas. Por më parë, më lejoni t'ju lexoj e parë Timoteut 6, para se të kaloj tek fjala e radhës. Perëndishmëria është një mjet që sjell dobi të madhe. Kur njeriu kënaqet me aq sa ka, mos harroni një gjë, ju kënaqeni duke ditur se Perëndia është ai që plotson nevojat tuaja. Ky plotësim mund të mos vi sipas programit tuaj, por nuk do të jetë kurrë vonë. Por kur kemi ushqim dhe mbulesa, jemi të kënaqur me kaq. Vjen re që Pali është i fokusuar tek kënaqësia. Një ditë po lutesha dhe thash, o Zot, më thuaj se cili është përkufizimi për kënaqësinë. Dhe ai tha, të jesh i kënaqur do të thotë të jesh plotësisht i plotësuar në vullnetin tim. Jeta e Jezusit është një tablo e kënaqësisë. E kuptoni? Por po ta shikoni, dua të them, sikur të shikoni vetëm tundimin e parë në shkretë të tij ishte: Jezus, plotëso nevojat e tua jashtë asaj që Perëndia siguron. Por sapo ai e kundërshtoi, Perëndia dërgoi ëngjit dhe ata ja plotësuan gjithçka. Ata e ushqyen me mana, me bukë nga qielli. Po tashini, nuk e di se si ishte mana, por ata e ushqyen, qartë? Nuk dua që ju të ngatroni fjalën kënaqësi me vetë kënaqësi. Jezusi nuk ishte as pak i vetë kënaqur. Dua të them, e shihni se si i përmbys tryezat e shkëmbyesve të parave? E shihni teksa i shet dishepujt e tij dhe u thot, me një dëshirë dhe pasion të madh, me ziprisje të haja këtë darkë me ju?
Po ta shini që a ishte shumë i mërzitur tek sa shikonte njerëz të sëmur dhe të lënduar, apo jo? Pra, kënaqësi nuk do të thot vetë kënaqësi. Do të thot të jesh i kënaqur me vullnetin e Perëndis. Dhe fjala e kundër që duhet ju prezantoj pas kënaqësis është fjala lakmitar. A fleti ose një njëri ytë një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Atëherë, fjala lakmi, të lakmosh, nuk është një fjalë që e përdorim sot. Dhe prandaj unë do të mundohem ta prezantoj me shumë kujdes këtë fjalë. Sot nuk dëgjoj njerëz që thonë, "A je lakmitar?" Jo, unë kur nuk jam lakmitar. Pra ne nuk flasim sot për lakmin, apo jo? Prandaj le ta përkufizojmë. Përkufizimi në anglisht, sipas Merriam-Webster, është një dëshirë e fortë për të fituar dhe zotruar një të mirë të caktuar. E qartë? Do doja të lexojmë nga Kolosianëve, kapitulli 3. Ku do të shohim vargjet e para, në rregull? Në qoftë se ju pra u ringjallët me Krishtin, kërkoni ato gjëra që janë lartë, ku Krishti është ulur në të djathtë të Perëndisë. Keni në mend ato gjëra që janë lartë, jo ato që janë mbi tokë. Nëse e bëni këtë, do të shmangni fjalën që do t'ju prezantoj pas pak, që është fjala lakmi, sepse keni vdekur dhe jeta juaj është fshehur bashkë me Krishtin në Perëndinë. Kur të shfaqet Krishti jeta jonë, atëherë edhe ju do të shfaqeni në lavdi bashkë me të. Pra të kërkosh gjërat lartë dhe të duash ato që janë atje, është çelësi për të qenë i kënaqur. E qartë? Por tani shikoni pak atë që thot Pali në vargjet e radhës. Ai thot, tek vargjet 5 dhe 6, disni pra gjymtyrët tuaj që janë mbi tokë, kurvërim, papastërtim, pasione, dëshirat e këqija dhe lakmin. Thoni gjithë lakmin. Mirë pra, shikoni me vëmendje, që është i dhujtari. Pra këtu Pali identifikon se çfarë është i dhujtaria. Lakmia është i dhujtari, e qartë? Për shkak të këtyre zemërimi i Perëndis vjen për mbibitje e mosbindjes. Pra, kur ne dalim nga gjendja e kënaqësisë, e futemi në atë të lakmisë, ne jemi vendosur nga marrëdhënia intime me Perëndin në altaret e idhujtarisë, apo kurorshkeljes. Dakord? Po të shikoni fjalën greke të përkthyer lakmi te Kolosianëve, ajo është një dëshirë e papërshtatshme për më tepër. Por të komentari kritikës dhe shpjegimit të të gjithë Biblës, libër që më pëlqen jashtëzakonisht shumë, nënkupton një frymë vetëlartësuese dhe mbërthyese. Pra kënaqësia na largon tutje nga idhujtaria, e qartë? Dhe na afron më shumë me zemrën e Perëndisë. Kurse lakmia na çon tek altaret e idhujtarisë, larg zemrës së Perëndisë. Kjo është arsyeja pse autori i Hebrejve pohon këtë gjë. Sjellja juaj të jetë pa lakmi paraja dhe kënaqeni me atë që keni, sepse vetë Perëndia ka thënë, nuk do të të lë, as nuk do të të braktis. Kështu mund të themi me guxim, Zoti është ndihmuesi im dhe unë nuk do të kem frikë. Çdo të më bëjë njeriu. Pra një krishter përfshihet në idhujtari kur ai apo ajo e shpërfill atë që Perëndia ja ka zbuluar me qartësi me qëllim që të realizojë një dëshirë të fortë. A e kuptoni thelbin? Pra idhujtaria është mosbindje me dashje ndaj vullnetit të Perëndisë. Nuk ndodh kur besimtari bie në mëkat, por kur besimtari i dorëzohet mëkatit. Më duhet ta përsëris prapë. Nuk është rasti kur besimtari bie në mëkat, por kur besimtari i dorëzohet mëkatit. E qartë? Por po të mendoni për gjithçka që kemi folur, do ta kuptoni se kjo lakmi i përfshin të gjitha gjërat që kemi trajtuar. Po të shihni Akanin, e mbani mend Akanin, kur e pash midis plaçkës, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Në fakt e kam dhe shkrimin këtu. Kur e pash midis plaçkës, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Në një përkthim tjetër thuhet, i dëshirova pa mas. Po të shihni kishën në Korint, Pali u tha atyre, ju jeni ende të kontrolluar nga dëshirat tuaja mëkatare. Ata janë xhelos, janë të përçar, zgjedhin predikuesit e parapëlqyer. Ata kryen kurorshkelje, ata abuzojnë njëri me tjetrin, dua të them, ata janë të ndarë, ata kanë ngrindje me njëri tjetrin. Po të shikoni Jakobin, Jakobi
përshkruan të njëjtat gjëra për të cilat Pali po fliste Korintasve. Ai thot, ju jeni xhelos të hidhur. Ai thot, jeni të motivuar nga ambicjet egoiste. U thot, përlesheni dhe luftoni. Të gjitha këto janë rezultate të idhujtarisë. E qartë, shikoni se çfarë thot Jakobi, tek Jakobi 4, vargu 2. Ju keni smirë dhe nuk arini gjë. Pas kësaj ai u thot, jeni kurëshkelës. Por eshini e gjithë kjo idhujtari na bën të mendojmë statuja, apo jo? Shëmbull tyra, sarë që lezoni në dhjatën e vjetër për idhujtarin, zvencojeni statujen me atët që ka fshjet pasaj. Mos bindja me dashjen dhe i vullnetit të Perëndis. Kjo është idhujtari e vërtet, a e kuptoni qartë? Mirë, atëherë. Idhujtaria nuk është thjesht mëkat, është mëkat me dashje apo me qëllim. Dhe ky është kryptoniti ynë, e qartë? Po të shikoni Adamin dhe Evën, ata ishin zanafilla e gjithçkaje. Eva pa diçka të mirë tek ajo pemë për të cilën Perëndia u kishte thënë qartë, të mos e hani. Rregull? Pra ajo tani e vendosi veten në pozitën për të thënë, unë e di se çfarë është më e mira për mua, më mirë se sa Perëndia. Pasi zgjedhim këtë rrugë veprimi, mashtrimi ka një fushë të lirë, e qartë? E mbani mend Romakëve kapitulli 1, ata e shtypën të vërtetën dhe mashtrimi zuri vend. Apo jo? Përjedhojnë, ne fillojmë të sajojmë ide të pakuptim të lidhur me Perëndinë. E shkëmbejmë të vërtetën me një gënjeshtër. Pra nuk ka asnjë ndryshim edhe për besimtarin. Për këtë arsye Jakobi thotë, por bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues. Shikojni me kujdes, që gënjejnë vetveten. A ka më keq se kaq? Përse mendoni se fjalët e para që tha Jezusi kur e pyetën se çfarë do të ndodhte para se ai të kthehesh, ishin, keni kujdes mos ju gënjejnë. Këto ishin fjalët e para fare. Pse? Sepse ne si njerëz në ditët e fundit, ne do të gjejmë mënyrën për t'i shërbyer Perëndisë, por edhe për të realizuar dëshirat tona lakmitare. E kuptoni çfarë dua të them? Por le të vazhdojmë, po shkojmë drejt thelbit. Mirë, a e keni qartë? Mirë atëherë. Fjala gënjejmë nga fjalori Merriam-Webster është të nxisësh parimin si e vërtet apo e vlefshme, të asaj që është e pavlefshme apo e pavërtet. E mbani mend, ne e shtypim të vërtetën me një gënjeshtër. Ne përfaqësojmë gënjeshtrën si të mirë, dhe tani themi se ajo që është me të vërtetë e mirë, është e keqe. Ne nuk mund të zgjedhim vargjet që na pëlqejnë, dhe të shpërfillim vargjet e tjera që nuk na pëlqejnë. Ne duhet të pranojmë të gjithë këshillën e Perëndisë sipas dhjatës së re, apo jo? Ai thotë, për shkak se Jakobi tha, sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, ai përngjan një njeriu që vështron fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë. Ai e vështron veten dhe ikën dhe menjëherë haron si që. Përse shohim njerëz që mund të vinë në shërbesa, të vinë në konferenca sot, të këndojnë këngë adhurimi, të duan fjalën që predikohet, por kur dalin jashtë sillen si bota. Ata janë të ndarë, ata janë të përçarë. Ata po kryejnë kurvëri. Ata po bëjnë të gjitha ato gjëra që dhjata e re na mëson me qartësi të mos i bëjmë. Ata kanë harruar se çfarë njerëzish janë me të vërtetë. E kanë harruar që kanë natyrën e Jezus Krishtit brenda tyre. Dëgjoni, kur unë isha mëkatar, nuk isha natyrën e Perëndisë. Mëkatoja, sepse kështu ishte e natyrshme për mua. Por kur u bëra besimtar, e gjitha natyra ime ndryshoi. Unë u bëra një krijesë e re. Sa herë që mëkatoj, tani unë dal kundër natyrës time. E kuptoni se çfarë po them? Pra tani kur përqafojmë kriptonitin, ajo që bëjmë është që heqim dorë nga energjia jonë, heqim dorë nga gjallëria jonë. Kemi hequr dorë nga fuqitë e lartme, kemi hequr dorë nga aftësia jonë për të ndryshuar botën. Po të shini Palin, ai më në fund i bën thirrje kishës së Korintit. Zgjohuni për drejtësinë dhe mos mëkatoni. Sepse disa nga ju nuk e njohin Perëndin për turpin tuaj po ju them. A e dini se çfarë po i thot Pali këtyre njerëzve? Ka shumë njerëz në qytetin e Korintit që nuk e din, nuk e njohin Perëndin, nuk e njohin Jezusin. Ju jeni vetmi Jezus që ata do të shohin. Po ju e keni përqafuar këtë kriptonit, ju nuk keni fuqitë e lartme, ju nuk po jetoni mbi ta. Pra tani ata nuk e shohin Jezusin e vërtetë. A e kuptoni çfarë do të them? A e kuptoni çfarë po ndodh këtu? E pra, nëse mbani mend, do t'ju kujtoj disa shkrime nga mësimi i parë, keni këtu. Pietri tha, ngrihu. Edhe unë jam njeri. Ai detyrohet i thotë një oficeri romak, mjaft më adhurove se unë nuk jam një Perëndi. Pali detyrohet të thotë, pse bëni këto gjëra, edhe ne jemi njerëz, të gjithë banorëve të Listrës. Po të shihni qytetarët e Maltës, ndryshuan mendimin dhe thanë se ishte Perëndi. Shikoni pak qytetarët e Thesalonikut. Ata thanë, ata që kanë bërë mujë botën. Më dëgjoni këtu me vëmendje. Këto raportime mungonin për kishën në Korint. Po të kthehemi dhe shikoni, dhe mos harroni të gjitha këto gjëra që ishin në ekran, kanë ndodhur fill pasi Jezusi u ngrit nga të vdekurit.
E kuptuat? Pali po i shkruan kishës në Korint, rreth 30 vite më pas. Po të shihni historinë kishtare dhe të shihni kishën e Korintit, ata nuk kishin ndikim. E mbani mend se si nga kisha e hershme i gjithë qyteti i Lidjas u shpëtua, i gjithë qyteti i Jopës, qyteti i Samaris, po të shihni rajonin e Azis. Kjo nuk po ndodh në Korint. Pse? Sepse Korinti ka përqafuar kriptonitin shpirtëror. Ata kanë humbur fuqinë e lartme. Arini ta kuptoni? Ata nuk po dallohen dhe kjo nuk ndodh me të gjithë, por për disa. Por pasojat bien mbi të gjithë. Pra trupi i besimtarve në Korint ishin të paaft të ndryshonin qytetin e tyre. Sërish, dua t'ju them që shkoj dhe predikoj në kisha dhe jam shumë mirënjohës që kisha ka 10.000 veta. Por mendoj po 3 milionat e tjerë në këtë qytet. Po ata ku janë? Përse nuk po e shohin Jezusin e gjallë siç në kishën hershme? Dhe mbani mend, Zoti thot që para se të kthehet Jezusi, gjithçka do të ripërtërihet dhe lavdia jon do të jetë shumë e madhe. Unë besoj se nëse e trajtojmë këtë gjë dhe nuk e anashkalojmë temën, unë besoj se ne do të jemi një kishë që edhe një herë ndryshon qytetet. Unë e besoj me gjithë zemër këtë gjë, ndryshe nuk do ta kisha shkruar këtë libër. E pra, ju atregova se si idhujtaria shfaqet përmes kryeneqësisë, lakmisë. Por forma më e gënjeshtër e idhujtarisë është ajo që do ta përshkruaj me qartësi në mësimin e radhës. Dhe bëni mirë të mos e humbisni. Do të shihemi.